Frym thell frym I përshpëriti mjeku, Luan Hoxha, I cili mezi I përmbante tensionin që I dridhej në zë. Të gjitha po shkojnë mirë. Por në sytë e tij nuk kishte siguri, vetëm frikë. Lindja kishte nisur 3 orë më parë. Askush nuk e priste që ajo do të sillte në jetë 10 fëmijë. Kishte qenë një shtatzënie e çuditshme që prej fillimit pa shpjegime, me analiza që ndryshonin çdo javë, me ndalesa të rrepta për të mos bërë pyetje. Arta ishte lodhur duke besuar se gjithçka ishte mrekulli mjekësore. Tani, në mes të asaj salle të bardhë e pa frym, dëgjoheshin të qarat, të vogla, të shkurtra, të brishta. 1, 2, 3, 9. Pastaj heshtje. Një heshtje që dukej se kishte peshë. Ku është I 10-ti, pyeti ajo me zë të ngjirur. Askush si u përgjigj. Luan ngriti syt nga tavolina, fytyra e tij ishte e zbeth si letra. Në krah mbante një foshnjë që slëvizte. Frymëmer, pyeti infermierja Monda. Ende jo, tha ai. Por shikoje këtë. Në kyçin e dorës së majtë të foshnjës, nën lëkurë, dukej diçka që shkëlqente. Si një vije holl metalike, e mbyllur me përpikëri kirurgjikale. Lëkura në atë vend nuk kishte ngjyrë, por një ndriçim të lehtë blu që rritej sa më shumë që e shije. Një infermiere bëri një hap prapa. Është djegje? Nuk është asgjë e zakonshme, tha Luan. Zëri I tij kishte humbur çdo ton njerëzor. Arta përpiqej të ngrihej. Dua ta shoh. Dua fëmijën tim. Jo tani, tha ai me shpejtësi. Ka nevojë për kontroll. 2 burra me bluza të gjata të bardha hyn nga dera anësore, pa trokitur. Njëri mbante një inkubator portativ, tjetri një dosje të zezë. Asnjëri nuk foli. Çfarë po ndodh, bërtiti Arta. Pse nuk më tregoni? Askush nuk ju përgjigj, vetëm Monda që I mbante dorën përshpëriti, mos fol, të lutem. Në mur, ora tundej lehtë me tingullin e vet, tik-tak, kur burri I laboratorit afroi inkubatorin, një reze e kuqe ndriçoi për një çast nën dritën artificiale. Foshnja lëvizi lehtë, por jo si një foshnjë. Një dridhje e ngadalshme, ritmike, e cila u pasua nga një zë I çuditshëm, jo e qarë, por diçka si frymë metalike. E dëgjove, përshpëriti Monda. Mos thuaj asgjë, ja ktheu Luan. Arta ngriti trupin me mundim. Në sytë e saj nuk kishte më frikë, vetëm dyshim. Pse po e merrni? Nuk ka nevojë të largohet nga unë. Burri që mbante dosjen foli për herë të parë, protokolli e kërkon. Çfarë protokolli? Projekti 10. Ajo e dëgjoi dhe çdo fjalë I u gdhen në tru. Projekti çfarë? Luan uli kokën. Arta, për hir të Zotit, mos bëj pyetje tani. Por ajo ngriti zërin. Çfarë më keni bërë? Dritat në tavan u fikën për një sekond të vetme. Një rrymë e ftohtë përshkoi dhomën. Kur u ndezën përsëri, burra të panjohur po shtynin inkubatorin drejt derës. Mos, u lëriti ajo, duke u përpjekur të ngrihej, por trupi I saj s'mbante më. Mos ma merrni. Një moment më pas, dëgjoi vetëm zërin e Luanit të ulët dhe të dëshpëruar, e 10-ta nuk është si të tjerat. Ajo ndaloi frymëmarrjen për një çast. Çfarë do të thotë kjo? Ai nuk foli. Thjesht I ktheu shpinën. Në pragun e derës, një grua me flokë të zinj të kapur pas u shfaq. Ajo mbante një distinktiv të argjend në xhep me simbol trekëndor. Regjistroni çdo sekond, tha ajo ftohtë. Ky rast nuk duhet të dalë jashtë këtij spitali. Një heshtje e frikshme mbuloi çdo tingull tjetër. Arta ndjeu gjakun që I ftoi në damar. Ishte si të lindte jo një fëmijë, por një sekret. Kur dera u mbyll dhe hapat u shuan në korridor, ajo dëgjoi diçka që I ngriti flokët. Nga brenda dhomës ngjitur, një frymë e lehtë, ritmike, jo njerëzore, vazhdonte të binte, si një orë që nuk ndalet kurrë. Arta e dinte se diçka po fillonte atë natë. Jo një jetë, por diçka tjetër. Një ndarje e padukshme mes asaj që ishte njeri dhe asaj që nuk ishte më. Fryma ju ngadalsua, dritat ju shuan para syve dhe një mendim I vetëm I mbeti në kokë. Asgjë në këtë spital nuk do të jetë më e njëjtë. Në mëngjesin pas lindjes, spitali Qemal Stafa ishte më I qetë se kurrë. Korridoret ndriçoheshin nga një dritë gri e zbeth që futej mes dritareve të larta. Për herë të parë, Arta nuk dëgjoi asnjë të qarë foshnje. Vetëm zhurma e rrotave të një karroce që kalonte larg dhe ora që vazhdonte të numëronte me ngulm, tik-tak, tik-tak.
Në dhomën e saj, ajri kishte marrë aromë të ftohtë, si metal. Çarçafët ishin të bardhë, por ajo ndjente si të ishin të lagur nga frika. U përpoq të ngrijej, por dhimbja e barkut e ndaloi. E preku vendin ku dikur ndjente lëvizjet e fëmijës dhe syt ju mbushën me lodh. Kishte kaluar vetëm një natë dhe megjithatë dukej sikur ajo natë kishte qenë vite. Kur dera u hap, infermierja Monda hyri në heshtje. Ajo mbante një tabaka me ilaçe dhe një filxhan qumësht. Si je sot, pyeti me zë të ulët. Arta nuk ju përgjigj menjëherë. Ku është fëmia im? Po kujdesem për të. Ku? Është në repartin e neonatologjisë. Gënjen, tha Arta me një ngulm të lodhur. E pash që e morën në laborator. Kush janë ata njerëz? Monda uli syt. Gishtat e saj shtrëngonin tabakan aq fort sa qumështi u derdh pak mbi buzë. Mos e bëj më të vështirë, Arta. Është për të mirën tënde. Për të mirën time apo për heshtjen tuaj? Një çast heshtjeje. Pastaj Monda nxori një frym të gjatë. Ka gjëra që nuk duhen ditur. Doktor Luan po përpiqet të zgjidhë gjithçka. Ai nuk do që të lëndohesh. Arta qeshi me hidhërim. Tani kujdesem për ndjenjat e mia? Më morën fëmijën para syve dhe më lanë me premtime bosh. Monda u afrua, duke i vënë dorën në supë, nuk është aq e thjeshtë. Foshnja është ndryshe. Ka diçka në të që ne nuk e kuptojmë. Ndryshe, përshpëriti Arta. Çfarë do të thotë ndryshe? Por Monda nuk foli më. Doli ngadalë, me sytë e ulur. Kur dera u mbyll, Arta mbeti vetëm me tingullin e orës. Në dritare, ajo pa një grup mjekësh që kalonin shpejt drejt ndërtesës anësore, asaj ku kishte parë inkubatorin të zhdukej. Kishin dosje të zeza në duar dhe fytyra të ngrira. Një prej tyre, një burr me flokë të bardhë e sy të ngushtë, e pa drejte në dritare përpara se të futej brenda. Ishte e njëjta grua me distinktivin trekëndor që kishte urdhëruar asnjë regjistrim natën e kaluar. Ajo u tërhoq menjëherë nga dritarja dhe u mbështet në mur, zemra i rrite fort. Diçka nuk ishte njerëzore në sytë e atyre njerëzve, si të mos kishin gjak, por llogari brenda venave. Dera u hap pa pritur. Ishte Doktor Luan. Kishte veshur rroba të pastra, por dora e majt i dridhej. Si ndihesh? Nuk dua të flasim për mua. Ai u afrua ngadalë, u ul në karrigen pranë shtratit. Arta, dëgjo. Ka ndodhur diçka që as ne nuk e kuptojmë plotësisht. Foshnja është në nënvëzhgim. Ka disa veçori biologjike që kërkojnë kujdes të veçantë. A është gjallë? Pyeti ajo me ngulm. Po, por zëri i tij e tradhtoi. Po. Një pauzë e gjatë i mbuloi. E pash shenjën në dorë, tha ajo. Ajo vi që ndriçonte. Çfarë është? Një formim i pazakontë. Ndoshta një defekt i lëkurës. Ndoshta, përsëriti ajo me ironi. Ti nuk je më mjek. Je pjesë e diçkaje që po e fsheh. Ai e ngriti kokën. Mos fol kështu. Po të përpiqem të të mbroj. Po nga kush? Bërtiti ajo. Nga e vërteta? Fjalët u varën në ajër si pluhur. Ai u ngrit, mori frym thellë dhe tha, ka njerëz që do të dëgjojnë. Mos fol me askën tjetër për këtë. As me Mondën. As me askën. Ajo qeshi me hidhërim. Ata tashmë më kanë marrë gjithçka. Çfarë tjetër mund të më marrin? Ai se duroi më. U kthye dhe doli pa i thënë më asnjë fjalë. Në mbrëmje, ndërsa drita e perëndimit mbulonte dritaret me një ngjyrë të kuqe, Arta dëgjoi përshpërima nga korridori. Njëra prej infermiereve, që po sillte karrocën me ilaçe, foli me një tjetër me zë të ulët, ajo lëvizi nën çarçaf, betohem. Nuk ishte e vdekur. Të gjithë e pan, tha tjetra. Por askush s'ka guxim të flas. Ajo ngriti kokën. Kush? Pyeti me zë të dobët. Infermieret heshtën menjëherë dhe u larguan me nxitim. Të nesërmen, kur ajo u zgjua, në dhomë kishte një dosje e vogël në tavolinë. Nuk e dinte kush e kishte lënë. Ishte bosh, përveç një flete me një fjali të vetme, mos kërko fëmijën. Ai nuk është më yti. Ajo e mbajti letrën në dorë gjatë gjithë ditës. Çdo frymë e saj ishte një pyetje që nuk gjente përgjigje. Në mbrëmje, para se të mbyllte syt, ndjeu një frymë të lehtë që kaloi pranë veshit si fshfërim e një orë. Nuk ishte ëndër.
Ishte ai i 10 që e thëriste. Dhe Arta kuptoi, mjekët nuk po i fshinin vetëm të vërtetën. Ata po fshinin diçka që friksoi edhe vetë spitali ta shite. Fjalët që përsëriti para se të mbyllte sytë ishin më shumë betim se frikë, unë do ta gjej, edhe nëse më duhet të çaj murin e këtij spitali. Heshtja që e rrethonte nuk ishte më thjesht heshtje. Ishte një dorë e padukshme që e shtrëngonte frymën e saj ngadalë. Natën e tretë pas lindjes, Arta nuk fjeti. Dritat e zbeta të korridorit depërtonin në nder, duke vizatuar viza të bardha në mur, çdo gjë duke e qetë, por ajo e ndjente që spitali nuk flinte. Diku thellë, prapa dyrave të mbyllura, po ndodhte diçka që kishte lidhje me fëmijën e saj. Ajo e kishte vendosur, në mëngjes do të ngrihej, do të dilte nga dhoma dhe do ta gjente. Nuk i trembej më dhimbjes, as ndëshkimin. Frika i kishte kaluar në vendin e vendosmërisë. Por para se agimi të vinte, një ëndër e trazoi. E pa veten në një laborator të errët në dritë blu, të mbuluar me simbole trekëndëshe. Në mes të dhomës ishte një bark i ndriçuar që rrite si zemër. Një grua e panjohur e mbante duart mbi të dhe pëshpëriste, "Dhjeta është qelësi." Kur Arta u përpoq të afrohej, barku u nda në dritë dhe ajo u zgjua me britëm. Djersa i kishte lagur çarçafin. Jashtë, dielli sapo kishte dalë. Ajo u ngrit, veshi mantelin e hollë dhe u nis drejt korridorit. Asnjë infermiere nuk ishte në sy. Vetëm zhurma e një aspiratori që rrotullohej në qoshe. Në fund të korridorit, një derë mbante tabelën për personel të autorizuar. Ajo e shtyu me kujdes dhe hyri. Brenda, në raftet metalike, kishte dosje të vjetra me pluhur. Në njërin lexoi, rastet durrës 1999, projekti 10. Ajo e hapi me duar që i dridheshin. Fotografi bardh e zi, gra të reja me bark të mëdha, disa të buzëqeshura, të tjera me sy të tronditur. Në njërin prej tyre njohu një vulë identike me atë që kishte parë në ëndër, një trekëndësh i vogël me një rreth brenda. Në fund të fletëve, një raport mjekësor me firmën e një emri që e bëri të ndaloj frymëmarrjen, Dr. Luan Hoxha. Ajo ndjeu si t'i binte toka nën këmbë. Ai kishte qenë pjesë e këtij projekti që shumë përpara se ajo të mbetej shtatzën. Çdo gjë që i kishte thënë, çdo fjalë e kujdesshme, kishte qenë mashtrim. Një zhurmë pas shpine e bëri të ngrinte kokën. Ishte Monda. Çfarë po bën këtu? Arta ngriti dosjen. E di që nuk është hera e parë që ndodh. Ka ndodhur edhe më parë. Në 1999. Monda u afrua, zëri i saj dridhej, mbyllë dosjen. Askush nuk duhet ta shohë këtë. Pse? Sepse ajo histori mori jetë njerëzish. Gratë që e zbuluan nuk dolën kur nga spitali. Arta u tërhoq, por syt i mbetën në një fotografi. Një nga gratë atje, e re, me flokë gështenje, duke i tmerrësisht e njohur. E njoh këtë fytyrë, tha me zë të ulët. E ke parë në ëndra, ja ktheu Monda. Jo, tha ajo. E kam parë në pasqyrë. Në fytyrën e gruas në fotografi, dukej sikur kishte të njëjtin profil, të njëjtën shenjë në faqe si ajo vetë. Si të ishte kopjuar. Monda e zgjati dorën ta ndalonte, por Arta e mbajti fotografin fort. Më thuaj të vërtetën. Arta, nuk duhet të dije. Ti nuk ishe e vetmja. E vetmja për çfarë? Pauzë, pastaj Monda tha ngadalë, ti je një nga nënat e programit të ri për të rritjes. Ata po përpiqeshin të krijonin lidhje të reja gjenetike. Fëmia yt është përzierje midis qelizave të tua dhe një materiali tjetër që se dim çfarë është. Arta ndjeu si t'i ftohej trupi. Pse unë? Sepse je e njëjta grua që ata e zgjodhen vite më parë. Ata s'të gjetën, të krijuan përsëri. Një heshtje e gjatë. Dosja i ra nga dora, faqet u përhapën në tokë. Do të thotë se... Po, përshpëriti Monda. Ti nuk je vetëm nën e ti. Je pjesë e të njëjtit eksperiment. Në atë çast, dera u hap me forcë. Dr. Luan qëndronte në prag, fytyra e tij e lodhur dhe sytë të skuqur. Dil nga këtu, Arta, tha. E di që ke parë shumë. Ajo ngriti fotografin. Pse s'më the asnjëherë? Pse më gënjeve? Sepse nuk do të kuptoje. Ata po të vëzhgojnë. Çdo lëvizje e jotja regjistrohet. Ku është fëmia im, Luan?
A i heshti për disa sekonda që i dukeshin si orë. Nuk është më në spital. E morën natën e parë. E morën, bërtiti ajo. Ku? Ka një qendër kërkimore pranë kodrave të Shkozës. Aty është për momentin. Ajo e shtyu me forcë dhe u nis drejt derës, por dy roje dolën përpara. Luan u kthye drejt tyre. Mos e prekni. Rojet ngrinë në vend. Arta ndaloi me frymë të rëndë. Nuk do të më ndaloni. Kam për ta marrë. Arta pëshpëriti Luan. Nuk e kupton. Ai nuk është thjesht fëmia yt. Ai është prova që ne kemi kaluar kufirin. Në sytë e tij kishte pendes, por edhe një frikë që dukej më e madhe se vdekja. Arta e pa drejt në sy dhe tha me zë të ulët, nëse e keni kaluar kufirin, atëherë unë do të jem ajo që e kthen mbrapsht. Ajo doli nga dhoma pa kthyer kokën. Zhurma e hapave të saj jehonte gjatë në korridorin bosh, ndërsa në mur ora vazhdonte të tiktakonte sikur të numëronte fillimin e një betejë. Era frynte fort mbi oborrin e spitalit kur Arta doli për herë të parë jashtë pas lindjes. Trupi i saj ende i dobët, por brenda saj digjej një forcë që nuk e njihte më parë. Syt i kishin marrë ngjyrën e atyre që s'kan më frikë. Mbrëmja po binte mbi durrës dhe qielli dukej si një plag e hapur mbi horizont. Në dorë mbante fotografinë që kishte gjetur në dosje, fytyra e gruas që i ngjante aq shumë, me të njëjtën shenjë në faqe, të njëjtën dritë në sy. Ajo e dinte tashmë, asgjë nuk kishte qenë rastësi. Në hyrje, një makinë e zezë qëndronte e fikur me xhama të errët. Ajo i njohu menjëherë. Ishin të njëjtët njerëz që kishin marrë foshnjën. Nuk kishte asnjë dyshim, po e ndiqnin. Por Arta nuk u ndal. Eci drejt tyre, fytyra e saj e bardhë në dritat e zbehta. Ku është fëmia im, bërtiti? Askush nuk foli. Një burr doli nga makina, i veshur me kostum gri, fytyrë pa emocione. Zonja Arta, ju lutem, mos krijoni skena. Foshnja është në kujdes të veçantë. Ne po e mbrojmë. Po e mbrojmë. Nga kush? Nga unë? Jo, nga e vërteta, tha ai me qetësi dhe u kthye në makinë. Arta qëndroi për një çast e ngrirë. Fjalët i mbetën pezull në ajër. Nga e vërteta. Ato ishin të vetmet fjalë që e friksuan më shumë se gjithçka tjetër. Atë natë, ajo u kthye fshehurazi në spital. Monda e priti pranë derës së pasme. Je e çmendur që u ktheve, i tha. Kam ardhur të flas me Luanin. Më ka borxh përgjigje. Në laboratorin e poshtëm, ndriçimi ishte i zbetë dhe aromë kimikatesh mbulonte ajrin. Luan ishte aty, me sytë e lodhur, duke shikuar ekranet që tregonin rezultate biologjike. Kur e pa, u ngrit në këmbë. Nuk mund të jesh këtu. Ti më the se më mbron. Tani më thuaj çfarë po mbron vërtet. Ai mori frymë thellë, u mbështet në mur dhe foli. Në vitin 1999, një projekt sekret u financua nga një institut ndërkombëtar. Synimi ishte të rikrijonin jetën në laborator, duke përdorur ADN njerëzore të kombinuar me qeliza sintetike. Quhej projekti 10, dhe unë jam pjesë e tij, tha ajo, duke e ndërprerë. Po, pranoi ai. Ti je nën e një përzierjeje që nuk duhet të kishte lindur. Një krijesë gjysmë njerëzore, gjysmë artificiale. Dhe ne e dinim që rreziku ishte i madh. Ajo e ndjeu si i digjej gjoksi. Pse nuk më thatë? Pse më mashtruat? Sepse duhej një nën e pastër, pa ndikim, pa njohuri për projektin. Ti ishe ideale. Do të thotë që më përdoret si kavije. Luan uli kokën. Unë s'kam më as justifikim. E dija që një ditë do të më pyesje këtë. Ajo u afrua me hapa të ngadalt dhe e goditi me shuplak. Ky nuk është kërkim shkencor, është krim. Ai nuk reagoi. Në laborator nuk ka krime, vetëm rezultate. Jo, tha ajo, me zë që i dridhej nga zemërimi, ka kufi. Dhe ju e keni kaluar. Ai i tregoi një dosje tjetër në tavolinë. Brenda kishte imazhe të ADN-s, grafik dhe një dokument me emër tjetër, profesor Dritan Vuka. Kush është ky? Drejtori i kërkimeve. Ai udhëhoqi projektin origjinal. Tani është rikthyer. Dhe do të bëj gjithçka për ta marrë foshnjën përsëri. Arta e kuptoi menjëherë, nuk ishte më çështje mjekësh, por pushteti. Një garë për diçka që mund të ndryshonte vetë natyrën e njeriu.
Ku është ai tani? Pyeti. Në qendrën e shkozës. Por Arta, dëgjo, nuk mund të shkosh atje. Ata nuk do të lejojnë të dalësh e gjallë. Ajo qeshi me hidhërim. Tani më frikson? Më morët fëmijën, më gënyet dhe tani më thoni të mos kërkoj? Po ta them për të shpëtuar. Jo, tha ajo. Nuk dua shpëtim. Dua të vërtetën. Në atë moment, dera u përplas. 3 njerëz hynë me maska laboratorike dhe doreza të zeza. Njëri prej tyre mbante armë. Largohu prej saj, Luan, tha një zë i ashpër. Profesori nuk dëshiron që ajo të flasë më. Arta ngriti sytë. Nuk pati frikë. Ju doni të më mbyllni gojen, sepse ju e dini se unë jam provë e gjallë e mëkatit tuaj, tha ajo me qetësi. Njëri prej tyre e kapi për krahu, por Luan u hodh përpara. Jo. Ajo nuk është rrezik. Është nën, jo armik. Një goditje me armë në kokë e rrëzoi në tokë. Gjaku i tij u përhap mbi dy shemen sterile. Arta bërtiti. Rojet e kapën dhe e tërhoqën drejt derës, por ajo e kapi dosjen në tavolinë dhe e futi në xhep me forcë. Ti po luan me Zotin, i tha ajo burrit me maskë. Ai buzëqeshi nën maskë. Jo, zonjë, ne po e zëvendësojmë. Kur u larguan, Luan mezi merrte frym. Arta ju afrua, me lot në sy. Ku është ai? Ku e mbajnë? Ai përshpëriti me zë të dobët, në dhomën e nxehtësisë nën laborator. Ka shenjë të rrethuar me 3 këndësh. Do ta gjesh. Pastaj syt ju mbyllën. Era e natës sillte aromën e kripës nga deti, ndërsa Arta ecte nëpër korridoret e errëta të laboratorit të braktisur. Çdo hap kumbonte si një frymë e vdekur. Në xhep kishte ende dosjen që kishte marrë nga tavolina e Luanit, njolla e gjakut mbi kapak ishte ende e lagësht. Kur zbriti shkallët drejt dhomës së nxehtësisë, ajri u bë më i rëndë. Në mur, një shenjë trekëndore me një rreth brenda ndriçonte lehtë. Ishte e njëjta që kishte parë në ëndra, në fotografi dhe në lëkurën e fëmijës. E shtyu derën. Brenda, rreshta inkubatorësh të vjetër shndrisnin në errësirë. Dhe brenda tyre, bosh, vetëm një fletë e bardhë mbi tavolinë, durrës. Korç. Gjirokastër. Ajo e kuptoi menjëherë, nuk ishte vetëm ajo. Kishte të tjera nëna, në qytete të ndryshme, që kishin kaluar të njëjtën makt. Të gjitha kishin lindur nga projekti. Të gjitha kishin humbur fëmijën e 10. Zëri i Mondës u dëgjua nga prapa, të gjitha ndjekin të njëjtin model. Gjithmonë 10 lindje dhe i fundit zhduket. Arta u kthye. Ku janë tani? Nuk e di. Disa janë fshehur, disa janë zhdukur. Por emri i të njëjtit mjek shfaqet në çdo dosje. Profesor Dritan Vuka, një ndjesi e ftohtë i kaloi në shtyllën kurrizore. Atëherë ai nuk ndaloi kurrë. Jo, tha Monda me sy të tronditur. Dhe tani e di që fëmia yt është Chelsea. Ai nuk do të ndalet derisa ta marrë. Arta shtrëngoi dosjen në gjoks, syt i ndriçonin me vendosmëri. Nëse ai është modeli i tyre, unë do ta thyej modelin. Laboratori dridhej nën tingullin e alarmit, dritat fikeshin e ndizeshin si zemra që përpiqet të mos ndalet. Arta vraponte mes korridoreve, me dosjen në dorë, derisa arriti te dhoma e ftohtë e ruajtjes së mostrave. Në një raft, gjeti një zarf të shënuar me kod, D10 në hibrid. E hapi me duar që i dridheshin. Brenda kishte analiza, skanime dhe një raport të shkurtër, rezultat, atën e njerëzore e kombinuar me qeliza sintetike. Objektiv, krijimi i një organizmi të vetë përtëritshëm. Fjalët ju duken si urdhër vdekjeje. Fëmia i saj nuk ishte thjesht krijesë, ishte provë. Zhurma e hapave u dëgjua prapa. Profesor Dritan Vuka hyri, me sy të akull dhe buzë që mezi lëviznin. Nuk duhej ta shije këtë, Arta. Ajo ngriti kokën, e lodhur, por e palëkundur. E di çfarë ke bërë, ke luajtur me jetën, me mua, me të gjitha. Jo, tha ai me ton të ftohtë. Kam shpëtuar njerëzimin. Kam krijuar diçka që nuk sëmuret, nuk plaket, nuk harxhon burime. Një formë jete të përsosur. Jo, ke krijuar diçka pa shpirt, ja ktheu ajo. Dhe e ke quajtur shpëtim. Ai buzëqeshi. Ti nuk kupton, por fëmia yt do të ndryshojë gjithçka. Ai është fillimi.
Jo, tha ajo me vendosmëri, ai është fundi yt. Arta mori dosjen dhe u kthye drejt derës. Në çastin që doli, një shpërthim ndodhi prapa saj, zjarri përpiu laboratorin. Agimi zbarte horizontin e Durrësit, ndërsa tymi i zi nga shpërthimi i laboratorit ngrihej lart si një kujtesë e mëkatit njerëzor. Arta ecte ngadalë përgjath rrugës bosh, me dosjen e mbështjell në një batanie të vjetër. Brenda saj, fëmia që askush nuk pranoi ta quante i gjallë, tani merrte frym ngadalë, me zë të qetë e të ngrohtë. Ajo kishte kaluar natën duke vrapuar përmes kodrave, me gjakun e tharë në duar dhe zemrën që i rrite vetëm për një qëllim, ta shpëtonte. Ishte e lodhur, por çdo hap i saj kishte kuptim. Në dorë ndjente peshën e një bote që duhej filluar nga e para. Kur arriti në fshatin e parë, njerëzit e panë në heshtje. Askush nuk foli, askush nuk pyeti. Ata vetëm hapën rrugën. Ishte diçka në sytë e saj që fliste më shumë se fjalët, diçka mes dhimbjes dhe shpresës. Në skajin e fshatit, një kish e vjetër qëndronte gjysmë e rënuar. Ajo hyri brenda dhe u ul në gjunjë para altarit të pluhurosur. Fëmia nisi të qante lehtë, një e qarë që s'ishte më e ftohtë si në spital, por e ngrohtë, njerëzore. Një rrezë dielli kaloi përmes dritares së thyrë dhe preku fytyrën e tij të vogël. Arta buzëqeshi, me lot në sy. Tani je i lirë, pëshpëriti. Jo si krijim, por si jetë. Pastaj u ngrit, mbuloi fëmijën dhe doli jashtë, pa kthyer kokën pas. Pas saj, kisha ndriçohej ngadalë nga drita e diellit që linte.